Emision investigativ Publikus duhet të ishte në transmetim të dielën në mbrëmje në ekranin e Vision Plus. Por ndërsa publiku priste të shfaqe puntata e radhës e këti emisioni pas ati të dytë ku gazetarët kishin ekspozuar gënjeshtrat e qeverisë për aftësit e laboratorit doganor shqiptar për të kontroluar importin e mbetjeve, çuditërisht emisioni i tretë ku në qendër të investigimit ishte landfilli i Sharrës, aty ku 17-vjeçari Ardit Gjoklaj humbi jetën tragjikisht, nuk doli në transmetim. Përgjigje në pyetje se përse ndodhi një gjë e tillë edhe autori dhe regjizori i Publikus, Artan Rama, i cili foli për censur nga ana e Vision Plusit, si edhe për ndërhyrje të kryebashkiakut Erjon Veliaj në mbylljen e emisionit që sipas tyre implikonte vetë kryetarin e bashkisë në aferën e landfillit. Ja çfarë thot Artan Rama, producenti i Publikus, në intervistën e dhënë për gazetaren Lindita Çela në rrjetin investigativ Birn. Unë kam një histori të gjatë bashkëpunimi me këtë televizion, disa vjeçare do të thoja. Por gjatë verës së këtij viti pata një bisedë me administratorin e televizionit Vision Plus, që është një nga aksionerët e këtij televizioni, Genz Dulakun. I propozova idenë për të realizuar një emision në fokus të të cilit do të ishte pasuria publike, zbatimi i ligjit dhe korrupsioni. Me zotin Dulaku ram dakord dhe u krijua një ekip i cili do të ndiqte çështjet e caktuara. Grupi i punës përbëhej nga 3 gazetarë, një kameraman dhe një montazhier ku unë isha producenti dhe regjizori i emisionit. Kishim 2 muaj që punonim dhe deri në emisionin e tretë çdo gjë shkonte mirë. Në emisionet e para problematik të vetme kishim institucionet publike, të cilat nuk ofronin informacione edhe pse ne dërgonim dhjetra shkresa bazuar mbi ligjin për të drejtën e informimit. Konflikti nisi që kur gazetarët e emisionit trokitën në dyert e Bashkisë së Tiranës për të kërkuar informacion mbi landfillin e Sharrës. Ditën e mërkurë më kërkuan të raportoja për emisionin e radhës. Kjo gjë nuk kishte ndodhur asnjëherë më parë dhe as nuk ishte pjesë e marrëveshjes që unë kisha me zotin Dulaku. Zakonisht të premteve unë në programacion raportoja vetëm temën e emisionit dhe kjo ishte normale, por jo përmbajtjen dhe sidomos që në nisje të javës. Ne kishim vendosur që emisioni radhës të ishte i fokusuar mbi landfillin e Sharrës ku një minoren humbi jetën në rrethana ende misterioze. Në fokus të emisionit ishte përgjegjësia e institucioneve shtetërore në këtë ngjarje. Ndaj edhe gazetari Jetmir Oldashi shkoi në ndërmarrje numër 1 të Bashkisë së Tiranës, e cila ka marrëdhënie dhe kontakte direkte me kompaninë që përpunonte mbetjet në Sharrë, ku edhe humbi jetën Arditi. Kishim të dhëna se ndërmarrja e bashkisë nuk ishte bashkëpunuese me hetimin që po kryen prokuroria. Prokurorët kërkojnë marrëveshjen që bashkia ka me kompaninë dhe sidomos manualin e sigurisë së punonjësve. Ne nuk e dimë ende çfarë ka në atë manual, por nisur nga interesi që ka prokuroria për këtë manual, kuptojmë arsyen pse bashkia nguron të jetë bashkëpunuese ajsa sorollatin me javë oficerët e policisë gjyqësore. Unë nuk e di çfarë ka ndodhur më pas, por fill pas kësaj drejtori i televizionit ka kërkuar të njihte përmbajtjen e emisionit të radhës dhe më ka kërkuar takim në zyrë. Kur e takova dhe më tha si ka mundësi që po realizoja 2 emisione me të njëjtën çështje, i shpjegoj se nuk është as pak e vërtet. Emisioni paraardhës kishte të bënte me ligjin e importit të plerave, ndërsa emisioni së dielës kishte të bënte me fatkeqësinë e një tmituri. I shpjegova se kemi folur me familjarët e tij, e pash që nuk i pëlqeu. Mirë, më tha, do të flas me aksionerët e tjerë dhe do të të kthej përgjigje. Të premten i çoi SMS zoti Dulaku për të ditur se ç'do të bëhej, se duhet të transmetohej promoja e emisionit që ne e kishim titulluar Kodrina e vdekjes. Nuk më ktheu përgjigje. Të shtunën i vajta në zyrë dhe i thash që ne punën e kemi mbyllur. Më tha shkurt se emisioni nuk do të transmetohej, nuk dha arsye për këtë. Kontrata jon ishte që ne të transmetonim të dielën Kodrinën e vdekjes dhe në momentin që ata nuk pranojnë ta transmetojnë, s'ka më marrëveshje. Sipas jush, kush ishte kundër transmetimit të këtij emisioni? Unë nuk kam një provë që ta vërtetoj sepse nuk e di, por besoj se deputetët që kanë iniciuar ligjin e mbetjeve ishin ata që telefonuan personazhet që ne kishim intervistuar. Shumë e çuditshme është që kjo ndodh më njëherë sapo trokasim në dyert e Bashkisë së Tiranës, por unë mendoj se e gjithë fryma e programit, e cila ishte e fokusuar tek çështjet e menaxhimit të fondeve publike, mund të ketë trembur pronarët, të cilët në fund të fundit varen nga fondet publike. Marrin fonde nga qeveria. Pas akuzave për censur, menjëhershëm ka qenë edhe reagimi nga vetë drejtuesi Vision Plus. Genz Dulaku, drejtor administrativ i mediave Vision, është shprehur se në këtë rast nuk ka pasur censur. Ne patëm mosmarrveshje mbi çështje administrative me drejtorin e emisionit, pasi ai që vonuar në montimin e tij, tha Dulaku për Birn. I thash se që e pamundur që emisioni të transmetohej këtë javë dhe se ai mund të vijonte javën tjetër, por ai vendosi të largohet. Unë nuk mund të censuroj një emision që nuk e kisha parë, shtoi ai.
E përfshirë në këtë debat është edhe Bashkieti i Tiranës dhe vetëkryetari Sajerion Velia që sipas drejtuesve të emisionit është i përfshirë direkt në mbylljen e emisionit që sipas tyre nxirrte fajtor bashkinë në çështjen e landfillit të Sharrës dhe humbjes së jetës së 17 vjeçarit Ardit Gjoklaj, gjë të cilën vetërion Veliaj e ka mohuar në një deklaratë përshtyp. Jam informuar nga një deklaratë e Partisë Demokratike dhe mediat e koordinuara prej saj me akuzat e radhës. Tani më thuese të përditshme, kësaj here për një emision të patransmetuar në Vision Plus. Me një mori punën që ka Tirana, as nuk kam kohë dhe as interes të merre me çdo histori që shpiken në dhoma montazhi se li partie e duzin portalesh pranë tyre. As nuk e kam parë emisionin, as nuk e njoh gazetarët e as kam kontaktuar kur me Vision Plus. Sfidoj kudo që bën gazetari të mirëfill të provoj të kundërtën. Por kushdo që më nje, e di se sa i fokusuar jam në punët e Tiranës, e sa nuk harxhoj kohë fare me litaninë e përditshme të PD-së e mercenarëve të tyre sepse besoj se qyteti ndërtohet me punë dhe jo me helm. Sigurisht që për Partinë Demokratike dhe shpurën e tyre, humbja e Tiranës pa lënë asnjë gjurmë gjatë qeverisjes, është një parathënie e humbjes së tretë radhazi pas pak muajsh. Është e qartë si drita e diellit se për një parti si Partia Demokratike që fjeti gjumë 4 vjet, Tirana në punë është një makth nga i cili s'do din si të zgjohen. Por ky nuk është problemi im dhe i Tiranës, njerëzit duan punë konkrete dhe jo baltovin konstante. Tani ju them në linjë të punojmë, ndërsa ju vazhdoni avazin tuaj të shpifjeve dhe sulmeve si çdo ditë këto 13 muaj. Me shpresë tek e treta e vërteta, pra tek humbja e ardhshme, do kuptoni se kjo kulturë e shumtuar nuk solli dobi as për ju, se për vendin jo e jo. Puna or miq, ju nxjerr në dritë, jo çezma e helmit, sajesave dhe trillimeve. Ju vazhdoni me stërkëmshat, por ju a them fort e qartë, Tirana nuk ndalet. Më e mira është përpara dhe do ta arrijmë me 1 milion zemra të tjera me punë të palodhur, optimizëm kronik dhe fokus tek qyteti.